mëxhlisin e Omer ibn Khattabit, kur kanë qenë ata ehlul hilli wal aqd, njerëzit e cilat kanë vendosë për qështje të moja, që se ka pasë mëxhlisin Omer ibn Khattabi, dhe ka fillu me esel ati Ibni Abbasin. Dhe a i ka qenë i vogël. Edhe do të dëvon shumë, do ma është e në konë ma pleq, dhe mosh i kanë thonë një ditë, ja Emir al-Mu'minin, e tohë dhe rohadë dhe sëgjir, ka thonë, o Emir i besimtarve, e këtë voglushin që ka pebese, që në e do folë për qështjet mdoja, lufta, shteti, politika, sistema, ekonomia, do mëmë, qështjet mdoja, shka e në mirë ata, edhe Omer i ka dosh, meni gjestë mi e u kalëzu, pse e biju në këtë njeri këto, edhe zvlenë mosha, ka thonë mirë, mos i çuditni për këtë moshën e këtij të vogël, ka thonë fa akhbiruni an qawlihi taala. Ka thonë hajtë të regom një shka do me thonë fjallë Allahu Jalla wa Ala, idha gja e nësrullahi vel fetah. Kur të vejnë ndihme Allahi dhe qlirimin. Hajtë ka thonë një shka do me thonë. E kanë fillu me kalzua të tefsire. Ka thonë ibn Abbas, i kanë përfundu, ka thonë ibn Abbas, shka thu ti? Ka thonë, kjo është lajmë pi Allahu që të ka orë fundit, i je Rasulallah edhe pak i me vdek. Ka thonë që kjo është, e jo që ka përthuni ju. Ato kanë thonë, tash e kuptum se ibn Abbas janë me zlis. Do me thonë, te sahabët, ka qenë ndija shumë e lartë. Ska pas ati i vogël i madhe. Dhe pse ajo, natyra, ka reaguë fillimisht. Mirë për e kanë hek ata. E kanë hek nga se e kanë lërsue dijen.